Thuaj se tër ditën e hën Florin Kamberi ka qëndruar kështu para stacionit policor në qendër të Prishtinës. Mërgimtarit nga Holanda nuk po i lejohet ta vizitoj të birin Enisin, që është në mbajtje 48 orëshe nga një natë më parë. 22 vjeçari u përplas me policin derisa ishte duke u ikur atyre me motociklet. Kjo pasoj me një situat ku u dëgjua dhe fjalori ash për nga një prej zyrtarve policor. Kjo sjellje është e papranueshme për prindin që thot se policia edhe ja rrahën djalin. Policia ka me kerre dhe kam shu e ka gju me metra tutje. Ato e kanë marrë dhe e kanë rrej me boksa dhe e kanë sho me nane me gjithat. Kamberi shton se dhuna e sharjet kanë vazhduar edhe në stacion, gjë që ja ka konfirmuar avokati i ti. Djali ka gëzhvitjet dhe vrejdat në trupe, edhe në majice shese se kanë shkel me kam. Ndërkaq policia konfirmoj se inspektorati po merret me rastin. Është arrestuar i dyshuar i moshkull kosovar pasi që i njëjti derisa ishte duke drejtuar një motociklet nuk ishte ndaluar zyrtarve policor dhe i njëjti me motociklet gjatikjes është aksidentuar, ndërsa sa i përket ankesës është duke u trajtuar nga IPK. Kamberi thot se ka kërkuar ndihmë edhe nga ambasada e Holandës në Prishtinë që të zbardhen rrethanat e kësaj ngjarjeje.